Shikoni pak flokët e androlës. Këthej për para i duke mirë, po në gjithë se ja shikon brapa. Këthej adrola, shikoni sik. Të mundova t'i bëja dy gërsheta. Murin mos e shikoni, se ka bërë adrola e ka pikturuar prap. Ja. Përshëndetje, unë jam Gena dhe sot kemi një vlog të ri. Ne jemi bërë gati, po dalim. Si gjithmonë, si në çdo vlog toni. Është pak vonë, po nuk e di pse kisha dëshirë ta hapja tani dhe ta vazhdojmë nesër, pas nesër. Sot do marrim edhe Lolën për xhiro. Në pritje. Për sot. Si gjithmonë këto të adrenë si bajnë. Ishim edhe të dyqani me 1.3 euro. Morëm këto për adrolën, janë nga këto për të lojtur në ujë, për të lozur në ujë. Kishin këta që e thujin, kishin edhe pirunin edhe lukën. Tregoj qikot. Ishim edhe në Rossmann, morja drolla patatinën e saj, në beti nga e ka edhur, mora dhe unë këto vitaminat, me magnezium, me vitamin C dhe vitamin E. Tani në Bear kemi gjithmonë nevoj për vitamina, kështu që i mora. Kisha një me vitamin C që nuk e di nga u hos që bë, a piva ose piva. Edhe kash, qëfa do ju thoja unë njëve. A po, më bëri për shtypje një... Vajzë, po kishte një djalë vogël, ndoshta sa Adrola. Ju kam thënë që Adrola e ka fiksim që nuk do lodrat e saj, Adrola do lodrat e të tjerëve. Topin e kishin lënë aty ata dhe Adrola e mori po luante. Ndërkohë që kjo po i thoshte djalit merre topin 100 herë. E pastaj do ikni, thjesht shkoja mori Adrolës te këmba topin dhe iku. Do me tha nuk i tha as ta marrin pak, nëse do ikin ose të keqen ose ndonjë gjë të mirë. Fare, hiç, thjesht e mori topin. Nuk e di domethën. Pastaj ishte një tjetër që kishte dy binjake, edhe ato donin kukullën e Androlës. Ajo ishte shumë e mirë. Sa ja mori lodrën vajzave të saj, ta merre Androlës, edhe kishte një shprehje që thoshte gjithmonë lule. Më bëri shumë përshtypje sa njeri i mirë që ishte, ndryshe nga vajza tjetër që nuk e di domethën si mund t'ia marrësh një fëmijë topin ashtu. Nesë. Edhe këto tjetër nuk është se bërëm dhe një gjë tjetër. Si është dollën pak tek Rossmann, bajtëm tek 1.1 euro, pastaj i bërëm një gjithë rreth e rotit. Shkuam të te parë, bërëm një 2-3 erë, tani patatinat, edhe tani në shtëpi. Nesë nuk e tishtë do bëjmë, dhe qoftë se është endri në shtëpi, ndoshta do të shkojmë në plazh, pastaj ndryshe do e kalojmë ditën si gjithmonë. Harova t'ju tregoja edhe këtë shampon që mora tek Kuelli. Aty nuk është se i kushtova shumë rëndësi, nga që sporinte dhe Adrola mirë. Kjo thotë që është shampo kundra zboksit edhe unë nuk kam pasur zboks ndonjëherë. Kështu që hajde. Këtu thotë që është edhe për hidratim, por që këtë i thotë që është për zboksin. Unë e pash me kështu me kokos, edhe thash kjo do jetë e mirë, do mbaroj aromë të mirë edhe mora, gjithsesi do e përdorim. Ndërkohë unë nuk mundem as të gëlltitë mirë, as të lëviz kokën mirë, sepse nuk e di nëse e kam thënë, por unë jam me bajame. Dhe nëse vini e re, ja. Kjo anë këtu, është e frë. Kjo është bosh, kjo është e frë. Sepse më është bërë bajamja, themu. Nuk është se kam do një gjë tjetër që më bezdis, por që ja kjo që nuk gëlltitem do të mirë, edhe nuk e lëviz do të kokën shumë mirë, se më jep në një të dhembur këtu. Kur dolëm, kam ryer pak vetëm sytë, nuk e di, kur ryesh pak, ndihesh tjetër njeri, po puna është që përtojmë të lyemi.
edhe dali me shtëm. Edhe vethët e mja që përbën që kur i ka marrë që nuk i ka me që vëvesh fare. Këto dhe ato me zemër janë preferuarat e mja, ato me zemër pink. Shpëtimi i këtyre ditëve të nxehta. Ja. Ne bëm prapa kulore, por nuk ja u treguam, se ngelëm në çdo vlog duke treguar akulloret. E bërë përsëri të njëjtën. Vlogët e mia. Po mendoja tani që të prisja baluket, do me thënë dy fjetë vogla, jo baluke kështu. Se tani në verë, unë i baj flokët po thuaj se që s'mo në lidhur, da që e kam fytyrën shumë të vogël dhe më duket si një leksh. Po mendoj që me baluke do më duket më mirë, nga që i kam prerë edhe vjetë, më duket apo par vjetë, nuk e baj më në mirë, por që duhet jetë tek video e vjetëshme, të par vjetë më shkonin, të pak të më shumë duke në më. Nuk e di po e mendoj se seriozisht që ti pres që ne pi një mendim më shkojnë, apo jo. Ata që e mbaj mend nga video të kaluar. Të thoja mirë në gjes, po jo, sepse është drejtë ma një. Kemi ardhur në plazh për sërinë në Svernet, po sot nuk ka shumë erë dhe ka shumë dallë. Nuk e mora që në mëngjes për vetë, se deri sa po gati, ku e kam këtë, ku e kam atë, jo këtu pa aty. Ne hapa tani, ne sa po erdhëm, sa po ullëm. E ndri u këtë ujë, kurse ne të gjëm në atrollë ka të rolin këtu, atrollë ka përdua këshina asaj. Si për herë tani në qatërën tonë, unë prapë nuk do lamë sot, se më rëmë nuk më do në pati, me erdhëm periodat, kam shumë interesim. Kur të shkrep të vesh është ato që të duhet. Shkojnë së të po klajrin edhe prap i dojnë që ti vesh i... Nga mori qadrë në era edhe vetëm të më shkojnë mua duke ndjeku qadrën të një plajsh. Ke shkojtë ratë rëlla ti pas në të të parë. Qadra sot nuk ishte një mendim i mirë. Një shumë erë dhe nuk u pa fare. Tani ja, i kemi ullur të dhe për mbaj në dorë. Përdora të shampon tani për trupin edhe mund të them që është super e mirë, vetëm se do doja që të mbante pak më shumë marron pas darjes, por që erën e ka shumë të mirë edhe të linde një ndjesi të mirë në trup. Kjo këtu. Kushtoj më duke të godek 3.300-3.400 lek të vjetra, do më thëmë, tek supermarketi. Është me mjalt edhe me lavandër. Thot që të relakson, pas ka dhe shqip këtu. Nuk është e thot që vetëm aplikojnë në trup. Unë bëra një banjë, po jam lodhur aq shumë sa as koku nuk kam kreur, ja. Duket. Me gjithse nga banja si kur u shlodha pak, po nuk e di pse u lodhëm ka shumë sot. Besoj nështë u mërzita më shumë nga që edhe frynë të erë dhe ajo qadra në mërziti na u është një 3-4 herë, një të merë. Nuk i thashë në mëngjes shkuam njerë këtu në fjerë, në Sejman, por aty frynë të erë shumë fare, sa ishin dalë këtë të mërnin edhe. Tjerë sa shkuam aty në vënd, pam që kishte dalë frynë të shumë mere dhe nuk zbritëm fare. Tham po ikim në Zvernec, mbase nuk frynë kaqë shumë aty. Gjithsesi, sa në Sejman nuk frynte, po prapë frynte. Edhe nuk është të ndenjëm shumë, mund të kemi ndenjër 2 orë ndoshta, aqë besoj 2 orë. Pas ta i thamë po shkojmë në Vlorë, tek Kalaja, thot Endri, unë nuk e di mirë në Vlorë të plazhe. Aty ishte bukur, kishte vend këshu publik për të ngullur qadrën, po sa shkojmë në aty në vend, adrollën e zuri gjumi, këshu që thamë po vim njërë tjetër, ose në base shkojmë edhe nesër.
Në qoftë se do e shikojmë që nuk do fryr shumë erë, me gjithë se nuk i diet as njerë, tu ndosht as fryn edhe në vlor fryn, por nese, basi shkojmë nesër, si që thash, edhe u kthejmë në shtëpi, po mendonim që ta anim darkë këndiku jashtë, pas ta i thamë, më mirë shkojmë në shtëpi, gatuajmë diçka vetë aty për qef, edhe hamë. Ta një Adrola me Endrin ndollën, më thasht i flisja pak ju, se nuk është se kam folu shumë sot. Ndo shta nga shisha pak e këshu, si e këputur, si e lodhur, si e mërzitur. Edhe pak nga perioda të jam bërë një lemshi mas. Po fshia tani, edhe shikoni që shikoj kur kthej kokën. Dhe kishte zënë gjumi vetë këtu. Jemi bërë gati, po presim këtu të ngrurja. Presim e ndrët të shkojë të marën, pasta këtu pasë të bëmë të mëshim të në të tek qezma të vlorë. Pse jo, ta kemi kur të bërë në shpuj, se përkuam pak të dhe ishte i njërë, në shumë që në përë nësot të mëshim në sa në të kemë. Tu është të i prapë. Adrola, ku do ikim ne? Mami, hola mami, tu. Un but. Mbyte, mbyte, kapër me qështë mbyte. Dhe i qokë slëmë. Për mua dhe më, për të si gëllë? Në, maj! Temë? Në! Të karon të nërë, brëmë. Adrol, këmi pas këzën gjumi këtu, bashkë me këtë të djelit në sytë. Përshëndetje nga dita tjetër, dje nuk filmova fare, sepse si gjithmonë kur vjen pas plazhit je pak e lodhur e kështu ashtu pa vetëm të rish të shtrihesh. Tani duhet të rregulloj këtë lëmurin që kam këtu, do shikoj këtej se vjen nga plazhi, i merr gjërat i plasë aty, po nuk e di që të nesërme do jesh ti prapë edhe që do i kapësh ato dhe do i rregullosh. Nejse, ti rregullojmë tani edhe ti lëm llafet komplet. Ja, i kisha fjallën për këto. Këtë çantën nuk do e laj prapë, se Adrola në diçka po thotë, këtu është një kanapje dhe endri dhe futur për të lartë. Këtu është peshqi i Adrolës që nuk u shi, kështu që do e le këtu, tek çanta brenda që ta kemi për një tjetër. Këto do ja martja heq diku, se nuk duhet i veshme. Këtu ka një pure që ka grën. Këtu kanë këtë vajnë, por që këtu duhet të ketë ikur me të shumë tit. Nuk e di ku e ka të datë 2023, 7.2023, thotë. Nuk e di, duhet me dzuar mirë. Pasta është edhe këtë kremi Adrolës, që këtë do e përdor për vetës, se këtë ka skaduar, po më vjen keqë.
gjithë këj krem është plot, veli do me thënë, plot. I provova pak të kemba, nuk më berja zhe këshu që dhe provoj tash, tu është një papir për këto të detit, prap. Edhe tjetër që kam këtu, kam edhe këtë, që nuk është se e kam përdorur në fakt, por që e marë, ku bëndë një bitë që duhet largë, përdor atë. Kjo çanta është pak më rar brenda, do nishim më këtë shkunda, pas të mbunë kështu. Për siguri i marë gjithmonë me vetë. Kështu që do shkun pak të edhe do i fut prap të gjërat që kisha këtu, që ti kemi kur të i kemi herën tjetër, që do shta për janë 2-3 ditë. Tani që e shkunda, të futim këto. Kjo pak kërër që ishte në fund, është që kur ishim në zërnet, se aty tek kalaja ku ishim dje, nuk ka rër, është me gura, në që pëse nuk e dini. Të në këtë pampersi, edhe këtë time, bëj fut prap të këtë këtu. Pas taj këto të tjerat, është peshqiri, edhe peshqirin, jo, më mi bëj fut për të larë peshqirin. Këtu pas taj janë disa robat adrorës që e kësha marrë me vete. Po do i fut e këto për t'larë se mos ka ndojnë që i kërërë, kështu që më i një t'i futin. Dhe këto, më duket se i regulova. Tani mas një 2 orës punë, jam veshur edhe do ndjerë pak adrorën, se adrora nuk e di që unë bëra punën dhe urodha. Këta pret mas ditën që të dalin. Prisni të ja tregoj të gjitha punët të mbaruara të bëra. Ja, që te koridori, adrolla aty, ja, guzhina, e pastër, cicë, aty kemi disa bidona që dhe babi të Endrit për te puna. Këtu patatinat e adrollës, hekurja aty dhe uj, këti dreka që hekurja adrolla patatit, pastaj, taram, dhoma e gjumit, i ndrova gjitha këto qarqafët, klefët, të gjitha. Aty janë robat që ndrova tani, ja edhe këte gjithë gjë në regull, për të veshur ka po aty qarë gjeta për para. Tani po, tani të ikim, ju nuk dhe marim dhe lem tu, se nuk është të bëjmë dhe gjithë, jështë dhe dalim pak poshtë, edhe kaqë. U kësujem prap ne pas e ikëm, se erë në morëm karotën, onë të me bicikletë. Ma në fund në shtëpi, tani doja të flisja... Qa doa, Droni? Doja të flisja pak për ato produkte që doja të dhuroja të setin për ushqimin, për një bebush. Nuk është se më ka ardhur ndonjë ide, vetëm një vajzë më kishte thënë që kushdo mund të të shkruaj, edhe po, do të zgjedhim këtë, kushdo që ta fitojt, më shkruaj në Instagram. Ndjesë që po flas pak shu, po kjo bajam jam, edhe të mbala bashkë. Bëjnë këtë të follow shumë. Tani, po thoja që kush do të më shkuaj në Instagram, nga të gjitha ato, unë do përzjedh një, do me thënë do i shkuaj emra tek një, tek disa copa letrash edhe do zjedh një, ose do e zjedh i adrola më mirë. Ajo që i del emri, do e fitoj edhe setin. Kështu që më shkuaj në Instagram, unë thash që nuk doja të nga të rëqa në Instagramin, po është e vetëmja mënyrë për të më shkruar. Duke qënë se kjo ishte edhe vetëmja ide, nuk është se më dhatë një ide tjetër. Banditi, edhe po, kush dëshiron që ta fitojt, më shkuaj në Instagram. Tjetër doja të flisja edhe pak për dje, se nuk ju kam folur fare. E lash telefonin aty që të ri pak më lirëshëm. Dje ishim në Vlorë. Unë nuk e di fare Vlorën, fare, vetëm lungo marrë ndi. Aty kur shkua më tha Endri që ishte tek Kalaja, do me thënë është plazhi Kalas, ishte një pjesë e vogël nga anë tjetër, një gji i vogël, që ishte publik, edhe po çuditesha në fakt që nuk e kishin privatizuar, sepse ishte goxha lezeqëm, shumë bukur, vetëm se uji ishte akull. Unë nuk u futa, në fakt, këmbët dhe të futa vetëm, kur që ishte akull. Plus që u tremba, se në disa shkëmbin, kishte edhe
që ato kafore. Pash aty që ishin disa edhe pastaj thash bobo kur janë këtu kaq imagjinoj sa do jenë brenda. Nuk e di tani, kam frikë të kontrollojmë aty. Ku shkuam ne ishin dy familje ndoshta tre. Vinin, por që nuk qëndroni, vetëm të futesh i lash, ndihnin, do shta e shikonin që shte uiftot edhe ikni. Por, ne pena pëlqeu, vetëm se, si që thash, ishte uiftot edhe Adrola donte vetëm të ngjitej në për ato gurat aty lart. Na ka çmendur. Ja. Vjen Adrolka edhe be tërmet. O bandit, o le bandit, o bandit, o le bandit. I që këta. Kukla, i me sajnë ku bje. Ku bje se du taj në shkule. Kukla. Coca-Cola është kule, si pas Adrolës. Kjo është kulja do me. Edhe nejse kaq për dje. Si është dollëm dhe pak për qiro me makinë. Edhe erdhëm në shtëpi. Tani më që jam këtu, dua të bëj edhe mbylljen e kësaj video. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer, si gjithmonë, mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe. Deri te video tjetër, unë uroj t'jeni mirë. Ju puth dhe ju përqafoj të gjithë. Shihemi në video në radhë. Bye! Bye!